Jemi rikëtë sërish bashkë me pjesën e 2 të emisionit Prive, një falenderimi posaçëm shkon për bashkëpunëtorin ton Fruti. E tani, në kutinë e pyetjeve të cilat i keni parashtruar ju, do t'u përgjigjet një ndër artistët më të dashur të skenës muzikore, Ermal Fezullao. Se çfarë keni pyetur ju dhe si është përgjigjur ai, e shohim tani. Përshëndetje për gjithë ju shikues të Prives, i falenderoj nga zemra gjithë juve që keni bërë pyetje. Mora vesh se janë ndikojnë mbi 10.000 pyetje, po fatkeqësisht nuk mund t'ju përgjigjemi, kështu që i kanë zgjedhë me sa më duket 10 pyetje ose 15 pyetje. Atëherë, me kënaqësi shumë madhe do t'ju përgjigjem, edhe një herë falenderoj gjithë juve që keni shkruar, fatkeqësisht nuk u mujt më përgjigj, uroj që era tjera t'ju përgjigjem gjithve. Faleminderit. Po filloj pra me pyetjen e parë. Pyetja e parë vjen nga Omeri, 15. A je i lumtur që ashtu që është delë në foto? Me thonë drejten, nuk kam asnjë arsye të mos jemi i lumtur, duke pas parasysh që jeta më ka përkthel, kuptimin që unë jam baba i 4 fëmijëve, kam një familje shumë të shëndosh, edhe fal juve, gjithë juve, fansave të mi, e karriera ime ka jetë shumë mirë. Kështu që besoj që i kam gjithë arsyet për të qeni lumtur. Faleminderit shumë. Pyetja e dytë, Melos Kukaj, atë ka rrej në herë sa vrio? Po gjithë, po e gare, një herë njëtë më ka rrej, edhe ato e kujtoj si sot edhe shpesh herja përmendi. Edhe arsyeja ka qenë që unë kom qenë shumë i ri, dikon 14 vjetë, edhe jom bënu shumë, ka qenë viti i ri, kom shku në shpet dikon 5 më gjesë, edhe jom bëhu marak krejt familja, kjo është tjera parë kur e kom hongër një goditje nga Sabriano. A mos ke alergji ndaj palestrave? Kusht tha? Gena, nuk kam alergji ndaj palestrave, i kam shumë për qef, po preferoj me shku dikush në vendemin me bo palestr, jo unë e vetë, fëndeshëm. Pytja e 4 me radhë është, ata këqyr gruja telin, ata kontrollojnë. Kur të gjenë, e kontrollojnë. Vlora, a dëshiron që njeri prej fëmijëve të tu të bëhet këngëtar ose këngëtare, sukses edhe respekt? Sigurisht që për mu kishme qenë kënaqësi shumë e madhe, në që vëse njani prej fëmijëve të mi kishme trashëgu brez pas brezi që e kemi prej babit, muzikën, edhe unë vëraj që njeri për tyre të trashëgoj këtë profesion, mirë po asë njëherë me imponim. Do të thotë krejt varët se sa janë talentume dhe sa janë të gatshëm për me qenë këngëtar. Së është punë, ka që e fështirë. E kësylla thëtë, sa pëtë vjen faktura e rrymës në shpe, ka të zë drejtë. Varëse që është pargjojmë dinit, po është pak ma i fëtë, po do të melqunë zemin ma shumë, edhe po vjen faktura ma shumë. Pytja rodhës është, sa kilogram i ki? 120, ase minus 10, plus 2, do më dhonë 112. Për shka të bënë nervoz ma shumë Ariona? Ariona më bënë nervoz ma shumë të se ka shumë kryte fort, edhe unë jam po ashtu, edhe do me thonë shpesher marim spëj, për ndryshe gjdo sukses në jetën ti me ja dedikoj asoj edhe falenderoj nga zemra, sepse ka qenë një nonë shumë e përkujdeshme, ka qenë një bashkëshort e mrekullueshme, edhe një nuse shumë e mire shpisë, falenderit. A ke pas të dashur tjetër përveç Arionës? Sigurisht që kom pas. Së më ka gjithë në gjami, gruem. Pse nuk i këndon këngët tua në koncerte, sidomos të vjetrat, kur ne aty për këngët tua vim? Unë mendoj me mendimin tim që i përzgjelli veç këngë që janë më të popularizume. Të falemderoj ty shumë besi për këtë kritik, sepse me të vërtet shumë njerëz më kanë thonë dush me i këndu ma te për ato këngët vjetra. Edhe tashe tutje jem edhe t'u i përpunu edhe duke i si jem trek gjithmon kongë të mija vjeta. Përndirë shumë. Pro, këto ishin gjitha pytjet nga jo, cilat i kanë përzidh për me u përgjigjone. Përndërën nga zemra, u mundua me qenë sa më i sinqert, kalojnë sa më mirë